Kjo thua ti shpëtim, kam një mik në Amerikun. Këto dit mora një email ku më shkruan me shumë dashuri një faqe të tërë për bashkëjetesën. Ja çfarë thotë? Po pa, unë nuk arrit të kuptoj përse ju shqiptarët e keni kaq zor ti përshtateni jetës amerikane. Sinqerisht, për ju shqiptarët më vjen keq, thotë. Për shembull, nga lartësia amerikane ju pyes, përse martohen ju shqiptarët? Dasma, dasma. Martohet ky me këtë, martohet ajo me atë. Ore, mban erë vjetërsirë më bëhet. Në një kohë që rruga më preferuar amerikane është bashkëjetesa. Bashkëjetesa është më e mirë, më e shpejtë, më e kollajshme. Ja, thot ai përvoja ime. Unë kam bashkëjetuar disa herë. Po ajo që mbahet mend është kjo e fundit, e gjashta, kur bashkëjetova me një nuse nga Puerto Rico. U njohëm një ditë më parë, të nesërmen filluam të bashkëjetonim. Bashk punonim, bashk hanim, bashk putheshim dhe bashk shkullim leshrat e njëri tjetrit. Ajo kish një baba pasanik dhe e na ndihmonte, na bashk mbande me para. Kështu bashk rojtëm ja 3 vjet me atë bashk më fal. Kështu bashk rojtëm ja 3 vjet me atë portorikankën derisa qenen e zura me një tjetër. Më bashk tradhton të re maskaresha me një portorikan. E kanë shumë të fort ndje një komptare këta vre. Pa, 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 pa. I bëjnë tradhtit brenda për brenda. E kanë më kolaj të tradhtojnë burrin se sa të dheun. Desha ta bashkë ndaja qenen. Por thasht ta ledhe ca. Ti jap një shans. Ama, që nga e ko, për nat e bashkë zhdepja në dru. Riur ti thoshja se të bashkë shkjela. Unë të bashkë dhjes të teme të tatë. Por nuk në një urtë. Let na bashkëmbaj me para ytat. Mua nuk më bashkë pëllëset bytha fare. Shqiptari bashkjeton pa buk, pa bashkjeton me ndera ma. Kur e zura për herë të dytë me atë bytëzihun, deshe bashkë vrava. Ma o që nga thojnë dore për zotin, e doli pa lagur. E nuk ja kam parë sytë, bashkjeton me një kemi kjani tjetër. Me atë tjetëri më duket me atë bytëzihun. Shqyrë që me atë femër, nuk bashkë bëmë fëmi. Tani janë fillë vetëm. Kështu me shpresën që do të bashkjetoj në i ditë me i tjetër. Ah, si kur ta kema të bashkë fatë. Ja për këtë të shkrojta. Tundur një re, thot. Kjo është bërë modë, ore, modë, këtu në Amerikë. Bashkë miru pafshim, ore. Është bërë modë. Presë përgjigje. Oh. Dino njëri t'i api në përgjigje këti? Ha? Nuk di. Ja, ja, ja. Alo, të kam bashkë dhjerë mulmod. Marevesh.